Për këtë Kurani është ai që i ka rregulluar punën në Mekë, Kurani i rregulloi punën në Medinë, Kurani gjatë gjithë periudhave kohore i rregulloi dhe Kurani është nëse ne e bëjmë dashur këtë tek fëmijët e tanë, pasardhësit tanë, tek vetja jonë, ky e rregullon çështjet. Allahu xhalla wala këtu sjell mrekullira. Këtu e bën atë që neve nuk na shkon mendje që t'i rregullon njerëzit. Edhe po e përmeni një ndër ato, është me lutë Allahun xhalla wala që në Ramazan me na zbut zemrat, me na dëshiru Kur'anin edhe me lexu. Dietarët islam përmenin prej shenjave dashurisë ndaj Muhamedit sallallahu alaihi wasallam është lexuari të shpeshtë të Kur'anit. Pse? Nga se ky ka zbrit atij sallallahu alaihi wasallam. Po ashtu është dashuria ndaj Allahut xhalla wala nuk don koment. Për këtë ajeti i fundit kutiba alaykumus siyam është bërë obligim agjërimi. Çka esenca kësaj është se është dalluar muaji Ramazanit, shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran. Se këtë muaj Allahu xhalla wala ka zbrit këtë Kur'an. Pastaj i tregoi dispozitat e Kur'anit dhe në fund tha: "Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib." Nëse të pyesin ty o Muhammed robërit e mi, nuk tha thuaj unë jam afër. Tha unë jam afër. Thuaj e heki krejt për treguar që Allahu xhalla wala nëse i lutesh, sidomos në Ramazan, se ajetet janë të faqen e agjërimit, Allahu xhalla wala gjatë tërë ditës së agjërimit, kur ti lutesh ai do të përgjigjet. Për këtë pa përmeni në ngjarje shumë interesante. Se ne thashë kërkojmë lumturinë e jetës, e shpirtit, e trupit në ngjyrosjen e tullave të lloçit. Sahabët e kanë gjetur këtë në kuptimin e Kuranit. Në recitimin e shpeshtë i edhe Sejt Kutbi rahimahullah ka një fjalë, thotë Kurani nuk i shpalos në sartë e diturisë ti nëse nuk lexon shumë në ta. Kur ti lexon shumë pastrohet gjendja brendshme, atëherë Allahu xhalla wala thotë merr atash. Ta hap edhe e lexon iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kur nuk e ke di çfarë kuptimi ka pas, atë që e kupton pastaj edhe e ndin me vite të tëra në dhurim. Për këtë Abdurrahman Smithi prej Kuvajtit keni ndëgjuar. Dikun 70 ka qenë në Britani që studion mjekësinë me gruan e tij. Edhe shën në televizion është ka një miting në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kanë mbledh dikun 7 miliard dollar për me krishterizu kontinentin e Afrikës. Edhe ky thot xhelozova. I thash gruas, am dëgjuar diçka para të Allahut. Tha orna, po kthehemi edhe ne, peqelmi shoqat islame, po i thirrëm na smujmë ballafaqu gjithë ato misionarë, gjithë ato fond, shtete, po e bojnë për hatër të Allahut. Janë kthyer, e kanë lënë studimet mjekësinë gjys, edhe është kthyer Abdurrahman Smithi, edhe shoqata e tij figuron mbi 11 milion njerëz që kanë pranuar Islamin. Shkolla këto që ka gjelë, po pa du marrë një çështje. Thot një ditë për i ditëve, na kanë thonë është një fest mal, edhe jo një dhujtar. Tha shkojmë, dhe ishke rruga shumë e vështirë me shku për shkak kafshëve të egra. Edhe kemi shku. Thot kur kemi shku atje, njerëzit dhujtar ishin lodhur nga krishterët, duke i thirrë në fenë e tyre me ndihma, varfëri, edhe ata ishin molis nga kjo. Edhe thot përkthyesi për ju thot shoqani, ky nuk është krishter, ky është musliman, don t'ju bën një njoftim me fenë e tij. Ata i thonë urdhani, thot, erdhën gjithë fisjeti. Qindra njerëz. Thot ju thash, ne besojmë me një Zot që është i plotfuqishëm. Ai thot bëhet. Ka kriju juve, neve, tokën, qiejt, yjet, diellin, çdo sa ne ka kriju. Tha ta ndëgjum. Tha ju tham, a dojnë me pranu në fejtë tonë, me besu që i në fejtë vërtet, me besu në zëtë po. Lutet sot në të bjeshi, na pranojmë. Tha edhe normal këtë sfidimu nëse pranojshë, kur është letë që ditë më lutë, Allah më të përgjigjë. Tha i thash, ja shiqani, jem shumë i lodhër, se kemë bërë shumë rrugë gjatë dhe në ditë tjetër, po du me vazhdu me davetun, atë e thanë sot. Ullu, po shot, ja, bën më lutë ullë, po. Lutë ullë. Tha, shiqani, po, është lutja i ka disa ku, së herë bishë një e rrugëzidhja, ata më mbyllshin, thëshin vetëm se sot. Atëherë thot, kam thanë uli. Edhe i kam ngrit në durë nga qeli. Kam thanë, o Allah, unë jam një Abdurrahman, rob, jyti, i dëpt. Nëse unë, ti nuk më përgjigjësh në lutje, shkën punë e enë, së është qështja të unë. A mu më kanë
ndërlidh çështjen me besimin ty, ja Rabbi, mos më poshtron këtë ditë. Mos e lë më poshtro dini yt. Thotë edhe kam fillu ju kom lut Allahut, i kam përmend emrat e tij, cilësitë e tij, derisa thotë kam çajt shumë. Edhe kam përfunduar lutjen, kom tha mesdite. Kur bën kohë që ndije mas 2 orë 3 më marr këtu. E shumë apo përgjigjet Zoti lutjes. Thotë janë shpërndarë në kem prit. Kur kohë që ndis, thotë erdhën gjithë nuk ka re. Thotë vallahi kanë qenë minuta të caktuar. Janë të burrejt edhe ka filluar me rashi, edhe kanë bërë gjithë. Thotë e kanë pranuar Islamin gjithë. Thotë nuk e kanë ditë alhamdulillah se para 7 vite ka rashia të përjetuar. Allahu Jalla wa Ala thotë në Ramazan: "Wa idha sa'alaka ibadi anni", nëse të pyesin ty o Muhammed robrit e mi për mua, thuaj unë jam afër, ujibu da'wat ad-da'i idha da'an. I përgjigjem lutësit kur ai më lutet. Falyastajibu li, ka thënë let më përgjigjen mua, ndër komentet është kutiba aleikum siyam. Është bërë obligim agjerimi, përgjigjni ju në agjerim, unë ju përgjigj në juve.